Njëra së cilët vazhdimisht komentojnë, shkruajnë, flasin, ankohen të dufosur dhe të zemruar për numrin e lartë të partive politike që ka Shqipëria. Madje ka shumë njerëz që i quajnë këto parti fajtore për gjithçka, i quajnë njerëz të këtyre partive shkaktar të çdo fatkeqësie, të çdo paudhësie që u ndodh atyre. Pra, ankohen se numri i lartë i partive politike është i egzageruar, dhe jo vetëm është i egzageruar, por që numri i lartë i partive politike është dhe problemi kryesor që ka sot Shqipëria. Mirë po, le ta shohim pak së bashku këtë gjë, se sa e vërtet është kjo. Si mund të jetë sjellës fatkeqësish, apo sjellës problemesh, apo dëm shkaktues, një parti politike, apo një grup partish politike, cilat nuk kanë absolutisht asnjë miligram pushteti. Si mund të jenë dëmtuese për shoqërinë shqiptare, për qytetarin shqiptar, për realitetin politik shqiptar, për problematikat tona sociale, ekonomike, financiare, për përditshmërinë tonë, një grup partish apo një parti politike e cila nuk ka në dorë asgjë. Do të thonë, ku qëndron problemi, ku qëndron çështja e ekzistencës partive politike, të shumë partive politike me vuajtjet që kalojnë qytetarët shqiptar, me dhimbjet që kanë qytetarët shqiptar, me hallet që kanë qytetarët shqiptar. Pra, ku qëndron lidhja në këtë histori, sepse në djenin time, Shqipërinë nuk e qeverisin partitë që nuk kanë pushtet. Shqipërinë prej 1924 se deri sot në 2024 e kanë qeverisur vetëm 4 parti. E ka qeverisur nga 44 deri në 90 Parti e Punës Shqipërisë, dhe mbas 1990-s e kanë qeverisur Partia Socialiste, Partia Demokratike, dhe herë nga një ran dhe herë nga ara tjetër Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra, 4 parti gjithsej kanë patur duart e tyre, pushtetet e tyre, fuqinë e tyre tek buxheti i shtetit shqiptar dhe tek institucionet e shtetit shqiptar. E nëse ne flasim për dëm, nëse ne flasim për keqbërje, nëse ne flasim për pasoja të rënda në jetën e qytetarëve shqiptar, nëse ne flasim për pasoja të rënda në realitetin që u bën qytetarëve shqiptar të ndihen plot dhimbje dhe të dëshpëruar, unë nuk besoj se duhet kërkuar shkaktari aty ku nuk është. Shkaktar të keqqeverisjes, shkaktar të vjedhjes, grabitjes, shkaktar të shpopullimit të Shqipërisë, por edhe shkaktar të kapitullimit të qytetarit shqiptar brenda Shqipërisë, janë vetëm ato 4 parti që e kanë qeverisur Shqipërinë nga 1924 e deri sot. Kishim Partinë e Punës Shqipërisë, e cila na izoloi në një diktaturë të pamëshirshme, e mbylli shqiptarët si në një kamp masiv për qëndrimi me tela me gjëmba, dhe e bëri Shqipërinë shkëm graniti buzë Adriatikut, ku varfria dhe mjerimi ynë na bënin krenar, sepse mendonim se ne ishim më të pasurit dhe ishim më të suksesshmit dhe më të arrirët ndër gjithë vendet e botës, pra ishim fanar ndryshues në vendet e botës. Por ditën që u hapën kufit, ditën që ne pamë të vërtetën, ditën që ne hymë në ambasada, ditën që ne hypëm në anije dhe shkuam më ta ndetit, ditën që ne çam kodrat dhe malet e Shqipërisë për të shkuar në Greqi, atë ditë ne kuptuam të vërtetën e madhe se a i kam përqëndrimi komunist që
e prezanton të Shqipërinë si suksesin e sukseseve, përveç se ka qenë një kamp për qëndrimi real, ka bërë dhe krime mizore dhe e ka mbajtur Shqipërinë në një varfëri të pa imagjinueshme. Mirimi ishte kaq i madh sa ju e mbani mend filmin e Gianni Amelios L'America. Sot ne na duken të pabesueshme ato skena. Sot na duken të pabesueshme skenat kur ne mësynim mbi dyqanet e bukës. Na duken të pabesueshme skenat kur ne mësynim mbi dyqanet e miellit, orizit, vajit. Na duken të pabesueshme ato skena kur ne u terrorizuam nga fakti se kryeministri i qeverisë së stabilitetit sa kohë Ylli Bufi deklaroi se vetëm 6 ditë bukë ka Shqipëria. Pra, imagjinoni pak çfarë kohësh kemi kaluar dhe nga ç'kohë vim dhe në ç'kohë jemi sot. Dhe kujtesa jon e shkurtër na bën të harrojmë që fatikisht një shkaktar është dhe vetëm një shkaktar ai që solli të gjithë të fatkeqësitë madhe kombëtare, dhe ishte Partia e Punës së Shqipërisë. Mbas qëndrimit të 90-s, Shqipërinë e qeverisën Partia Socialiste, e cila ishte vazhdimësia doktrinore, ideologjike, historike, por edhe strukturore e Partisë Punës së Shqipërisë, pra që ishte Partia Socialiste, dhe Partia Demokratike. Nuk kaloi shumë kohë dhe vetëm 7 vite, vetëm 7 vite u deshën që edhe këto dy parti, pra Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, ta zhysin Shqipërinë në krizën e madhe të 1997-s kur shqiptarët humbën të gjitha paratë e tyre, të gjitha kursimet e tyre në skemat piramidale dhe të dyja këto parti e zhytën Shqipërinë gati-gati në një luftë civile ku vetëm në qytetin e Vlorës flitet për 3.000 të rinj dhe të reja, për 3.000 djem të vrarë në luftën mes bandave dhe grupeve rivale, dhe po ashtu flitet që edhe në Berat janë me mira numrat e atyre që kanë humbur jetën në 1997-ën. Pra, e vërteta është që vetëm 7 vite qeverisje, vetëm 7 vite qeverisje të Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike pas 90-s dhe pllakosi 1997-a. Dhe prej asaj kohe, Shqipëria nuk e ka marrë më vetën, sepse krimi, bandat, dhuna u kthyen në natyrën e vërtet politikës shqiptare. Dy parti ishin ato cilat konkuronin për pushtet, mbanin pushtet, ushtronin pushtet, arbitrarizonin pushtet dhe vidhnin e pasurohesh në përmjet pushteteve dhe varfronin shqiptarët dhe përzinin shqiptarët. Ishin Partia Socialiste dhe Partia Demokratike e Shqipërisë. U desh një konflikt i brendshëm në Partinë Socialiste që të linte LSI-a, nga një ish kryeministër i Partisë Socialiste që pushtetit të ndahej në një tort me tre copa. Dhe LSI-a u bë lavjersi që hidhej sa tek PS-ja tek PD-ja. Dhe ja ku është rezultati. Sot jetojmë në një Shqipëri që në 2024 ka më pak banorë se sa në 1990-ën. Jetojmë në një Shqipëri e cila sa vjen e mpaket, por jo vetëm mpaket, por jetojmë në një Shqipëri e cila sa vjen dhe kapitulon. Pra në qofë se në kohën e diktaturës komuniste, qytetarë jeton dhe në iluzionin e ishullit apo të kampit për qëndrimit me tela me gjëmba, prej nga ku nuk dilnin dot, por edhe nuk shihnin çfarë kishte matan, e kështu besonin çfarë u thoshte regjimi. Kjo që po ndodh në 2024 është edhe më dramatike dhe më e dhimbshme, sepse qytetari është i kapitulluar dhe ndonë se shohin matan, ndonë se më shumë se gjysma e popullsisë është matan, pra është në perëndim,
qytetarët ndihen të pafuqishëm për me reagu, ndihen të pafuqishëm për me i dhënë zgjidhje situatës dhe gjendjes tyre, ndihen të pafuqishëm për me marë fatet e tyre në duart e tyre, dhe kjo është falë pushtetit tre palësh, PS, PD, LSI. Pra është ky pushteti këtyre tre partive, pushtetit tre palësh, PS, PD, LSI, që është sjellë si fatkeqësive në Shqipëri. Tani, a është normale që Shqipëria, ky vend i vogël, Shqipëria me tashmë 2.4 milion banor faktik, që jetojnë si pas censusit fundit, që jetojnë fizikisht në Shqipëri, a është normale që tjetë një numër kaq të lartë partish politike, një numër kaq të madhë partish politike, sa që ata të cilët bien prej propagandës regjimit për të sharë pluralizmin, thonë, o, na mbytën këto partit e reja politike, s'ngeli shqiptarë pa bë një parti politike, një parti politike për çdo shqiptare, kështu me radhë. Jo, nuk është normale. Por, ta dini që numri i lartë i partive politike është shprehje mungesës lirisë. Të ta keni të qartë, sepse sa më shumë mungesë lirie të ketë, aq më shumë përpjekje do ketë nga individ dhe njerëz të caktuar për të shprehur rebelimin e tyre dhe mos aprovimin e tyre në përmjet krijimit të formacioneve konkuruse. Dhe demokracia nuk ka asnjë të keqe nga konkurimi dhe nga formacionet konkuruse, pra nga partitë politike. Asnjë keqe nuk i vjen Shqipërisë nga pluralizmi. Por mos harroni edhe një tjetër, që paradoksalisht buxheti shqiptar, buxheti i shtetit, paratë e shqiptarëve shkojnë vetëm tek ato parti që janë parti parlamentare. Pra, shqiptarët nuk paguajnë asnjë qindark për pluralizmin e tyre. Asnjë qindark, asnjë kokër leku nuk paguajnë shqiptarët për pluralizmin e tyre. Pra, nëse ka 700 parti Shqipëria, absolutisht asnjë qindark nuk shkon tek partitë politike jo parlamentare. Dhe shikoni pak ironin, paradoksin, apo fatkeqësin, si të doni, apo tragedin. Ato tre parti që kanë prej 1990-ës, që na vjedhin, rënojnë, shkatrojnë, masakrojnë, janë të vetmet parti përfituese nga paratë e buxhetit të shtetit, janë të vetmet parti të cilat marrin financime, donacione, sponsorizime shtetërore nga paratë e buxhetit të shtetit. Pra, shqiptarët mbajnë me para vetëm ato parti të cilat janë hajdutet, vjedhset dhe keqbërset e mëdha kundër shqiptarëve. Tani, unë nuk e di pse është krijuar kjo, po themi, psikoza e madhe publike se a thua se Shqipërisë i bëjnë dëm parti që nuk kanë asgjë në dorë. A thua se Shqipërisë i bëjnë dëm parti jo parlamentare, parti të reja apo të vjetra që nuk kanë asnjë pushtet, nuk kanë absolutisht asnjë mundësi të bëjnë asnjë dëm, asnjë të mirë, asnjë të keqe. Unë nuk po them që në këto 700 parti janë të 700 parti, parti me ideale, parti me ide, parti me qëllime, nuk e them këtë gjë sepse s'kam ndërmend që unë të qesharakzoj veten time, sepse e di që edhe këtu është bërë një lojë e pisët e regjimit, sepse për të qesharakzuar pluralizmin politik, tre partitë mëdha janë kujdesur që të vendosin personazhe qesharake në krye të shumë partive dhe të krijojnë shumë parti si një ansambël gastorësh për të dëmtuar pluralizmin me imazhin e ansamblit gastorëve sekretar partish, por prapse prap ju siguroj për diçka, këta gastorët që ju shikoni sekretar partish, përveç se janë gastorë të vetes tyre dhe janë tallës të vetes tyre, nuk kanë gjë në dorë. Nuk mahen nga buxheti i shtetit, nuk marrin asnjë qindark nga buxheti i shtetit, pra nuk i bëjnë asnjë të keqe Shqipërisë, asnjë të keqe
shqiptarëve. Mund të jenë gastor, mund të jenë personazhe qesharake, mund të jenë personazhe të cilat meritojnë të vendosen në një pavion të posaçëm të spitalit psiqiatrik apo mund të jenë dhe personazhe të cilat meritojnë të vendosen në estradën e ushtrisë për të na bërë për të qeshur, por nuk ka shanse që këta të jenë keqbërës sepse nuk kanë asgjë në dorë, që ta kuptoni, nuk kanë asgjë në dorë. Prandaj mlefin që keni dashur qytetarë shqiptar, mlefin dhe zemratën, mos e drejtoni gabimisht tek pluralizmi. Mlefin drejtoni tek ato po patët kurajo, po patët guxim. Mlefin dhe zemratën tuaj drejtojeni tek ato tre parti që kanë 34 vite, që kanë çdo pushtet. Tek ato tre parti që kanë 34 vite, që kanë çdo fuqi, që kanë patur pozicionet më të larta në Shqipëri, president, kryeministër, ministër, deputet, kryetar bashkie, qytetar bashkiak, drejtor, kadastër, doganjer, tatimor, pra tre parti janë fytyra e vrazhë dhe shtetit që ju ka vjedhur dhe ju ka grabitur, që ju ka vërfruar dhe ju ka gjobitur, që ju ka përzën dhe ju ka drobitur. Pra tre parti janë fytyra, janë PS, PD, LSI apo PL siç e ka emrin sot. Pra ju lutem edhe një herë dashur qytetar, mos u keq kuptoni. Mos bini në kurthin e regjimit, mos bini në kurthin e regjimit që dufin dhe mlefin dhe zemratën tuaj ta drejtoni tek parti që nuk kanë asgjë në dorë. Mund të diskutojmë për cilësinë e këtyre partive, patjetër. Mund të diskutojmë për vlerën e këtyre partive, patjetër. Mund të diskutojmë për idet, doktrinën e këtyre partive, patjetër. Por nuk mund t'i bëjmë fajtore. Shumësia e partive është thjesht një simptom e faktit se në Shqipëri ne nuk e kemi lejuar lirinë dhe pluralizmin politik që të veprojë në mënyrë të tillë që njerëzit bashkohen në ide dhe për ide dhe nëpërmjet ideve. Shumësia e partive janë simptom e parapunës e pamundësisë për të kontrolluar ambicjet personale të shumë njerëzve, qoftë edhe të delirantëve, patjetër, qoftë edhe të qesharakëve, gastorëve. Por shumësinë e partive ne kemi edhe si një lloj manifestimi apo shprehje të vërtetës madhe se kush ka ide nuk ka rrugë tjetër përveç se të konkurrojë politikisht. Dhe nëse dëgjoni që kanë lindur parti apo organizohen parti apo ju kërkojnë të ndryshoni realitetin tuaj, realitetin e Shqipërisë nëpërmjet partive politike, kjo është vetëm një zgjidhje, miq. S'ka zgjidhje tjetër, nuk ka zgjidhje tjetër. Shqipëria ndryshon politikisht. Ne mund të flasim sa doni për frutikulturën, mund të flasim sa doni për historinë, për arkeologjinë, për pellazgjinë, mund të flasim sa doni edhe për hënën, për eklipsin, mund të flasim sa doni edhe për Trumpin, edhe për Kamalën, por e vërteta është që Shqipëria ndryshohet vetëm politikisht dhe vetëm duke konkuruar, dhe mjeti i vetëm që ka demokracia për me konkuru janë partit politike. Nuk ka rrugë tjetër. Shqiptarët duhet ta kuptojnë që ka vetëm një rrugë dhe ka vetëm një zgjidhje për me ndryshu vendin tonë, që është në përmjet organizimit në parti politike. Pra nuk është sakrilegj, nuk është sakrilegj dhe nuk është faj të kryosh dhe të ndërtosh një parti politike. Nuk është sakrilegj dhe nuk është as faj e nuk është e keqe të përpiqesh që ta ndryshosh vendin tënd duke ndërtuar një formacion konkurues. Por është loja kineqare që bën regjimi. Sepse regjimi kërkon që të prodhojë atë që njihet si simptoma e qytetarit lodhur. Pra, ata duan që qytetari i lodhur
të jetë gjithmonë ai qytetari që arsyen e mos reagimit e gjen tek konfuzioni. Pra arsyen e mos reagimit, arsyen e apatis e gjen gjithmonë tek konfuzioni. Por dhe konfuzioni kryesor që regjimi përpiqet ta paraqesë si shkaktarin e lodhjes është numri i madh i partive. Jo, aty nuk ka konfuzion, miq. Konfuzioni është tek nderi a paullësia, ke vjedhja ndeshmëria, ke mashtrimi a drejtësia. Pra në qoftë se qytetarët shqiptarë nuk zgjedhin dot mes tyre, pra mes nderit dhe paullësisë, mashtrimit dhe drejtësisë, të vërtetës dhe të gënjeshtrës, të gabuarës dhe të mirës, pra nëse nuk zgjedhin dot, ky është i vetmi konfuzion. Këtu do t'i marrin përgjegjësit shqiptarët, të ndaj shapin nga sheqeri. Nuk ka asnjë konfuzion nga numri i lartë i partive politike. Numri i lartë i partive politike është thjesht një perde e madhe që hedhë regjimi. Është një perde liganake që hedhë regjimi për të mbuluar sytë e shqiptarëve, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të refuzojmë të përpiqemi apo të dorëzohemi apo të deklarohemi të lodhur për mos me u përpjekë që të kërkojmë zgjidhjen. Shqipëria do ndryshojë nga idetë dhe nga konkurenca. Partitë politike janë i vetmi mjet për me konkuruar. Është një lloj situatë që ne duam të marrim pjesë në kampionatin evropian të futbollit, por jemi të lodhur nga Armando Duka, kështu që nuk duam më që ta mbështesim ekipin tonë kombëtarës, po duam të marrim pjesë në kampionatin evropian të futbollit apo kampionatin botror të futbollit. Nuk ka lidhje. Armando Duka ka përgjegjësitë dhe mëkatet e veta. PSF-ja ka përgjegjësitë dhe mëkatet e veta. Por e vetëm e mënyrë për të konkuruar në kampionatin evropian apo në kampionatin botror të futbollit është të mbështesim ekipin tonë. Sepse ekipi ynë kombëtar është e vetëm mundësi që ne të konkurojmë. Nuk ka mundësi tjetër. Ndoshta në kohën e Rezar Taçit mund të sillnim ekipin e Gramozit dhe ekipi i Gramozit mund të çohej dhe të konkuronte për kombëtaren tonë, por sot për sot e vetëm mënyrë për të konkuruar në kampionatë është me ekipin kombëtar. E njëjta gjë vlen edhe për politikën. E vetëm një mënyrë për të konkuruar politikisht, për të ndryshuar sistemin politikisht, demokratikisht, me vota, është krijimi një partije politike. Ska rrugë tjetër. Pra kush ankohet, kush qaravitet, kush qurravitet, kush mlefoset, kush vreroset, duke thënë që na mbytën këto partitë politike, prapë parti politike, 700 parti, 800 parti, 1000 parti, një parti për shqiptare, kështu me radhë, e ka problemin me demokracinë, po nuk ma mendja që ne duam të vazhdojmë prapë me partinë e Enver Hoxhës, se kush është kundër pluralizmit, është të thuar që ishim mirë me një parti se s'kishim konfuzion, apo nuk ma mendja që shqiptarët do të vazhdojnë të jenë të lumtur me partinë e Sali Berishës, ish sekretarit e Enver Hoxhës, me partinë e Edi Ramës, kryetarin e katërt partisë e Enver Hoxhës, apo me Ilir Metën, me kryetarin, me presidentin Ilir Meta, me Fuksin, apo ish sigurimsin, apo bashkëpunëtorin e sigurimit të partisë së Enver Hoxhës. Pra, në qoftë se doni që ta mbajmë Shqipërinë me tre partitë e njerëzve të Enver Hoxhës, vazhdoni. Përndryshe, s'ka rrugë tjetër. Përndryshe, vetëm një zgjidhje është konkurim me parti politike, konkurim me parti politike. Pluralizmi nuk i bën asnjë dëm Shqipërisë, asnjë dëm shqiptarëve. Numri i madh i partive nuk i bën asnjë dëm Shqipërisë, asnjë dëm shqiptarëve. Shqipërinë po e vjedhin vetëm tre parti: PS, PD, PL.
Shqiprin po e drobisin, po e plashkisin, po e grabisin vetëm tre parti, PS, PD, PL. Prandaj nëse keni ndonjë mlef, nëse keni ndonjë zemrat, nëse keni ndonjë pak kënaqësi, orientoheni tek PS, PD, PL. Në qoftë se keni ndonjë zemër të plasur, mendje të plasur, mos e orientoni mlefin tek pluralizmi politik, tek numri i partive, por orientoheni aty ku është plaga, tek fakti që Shqipëri si bën dëm vetëm ato parti që kanë qeverisur prej 1944 deri në 2024. PS, PD, PL. Aty është dëmi, aty është e keqja, aty është problemi, aty është përdhuna, aty është grabitja, aty është plotfitja. Prandaj kush ka mlef, kush ka vrer, kush ka zemrat, ta drejtoj atje tek PS, PD, PL. Çdo përpjekje për ta çorientuar inatin e qytetarëve dhe për ta vendosur inatin e qytetarëve aty ku s'ka kuptim, është në fakt lojë e regjimit, është shërbim ndaj regjimit dhe është mekanizmi i përsosur që regjimi ka krijuar për të siguruar vazhdimsinë e vet. Ju përshëndes. Mirupafshim.